Të dashur miq, nga tempulli i artit, po nisim sot emisionin Art dhe Art. Nga këtu, ku kanë hedhur hapat e tyre të parë disa nga artistët më të mirë të vendit, e ku kanë sot aktivitetin e përditshëm artistët e rinj, ata që ndoshta nesër do të jenë edhe emrat më të rëndësishëm të artit pamor të këtij vendi. Së bashku me mua do të jetë sigurisht profesora Bazhado për të sjellë tek ju disa nga aktivitetet kryesore të artit pamor. Ndërkohë që do kemi shumë surpriza, shumë rubrika të reja, të cilat do jenë shumë interesante për ju. Së bashku do ju shoqërojmë çdo të premte në ekranin e RTS 2HD në orën 21. Mumtaz Drami lindi në Gjirokastër më 10 nëntor të vitit 1936. Mësimet e para i mori në shkollën Drita dhe gjimnazin e Gjirokastrës. Në vitet 1953-1956, a i kreu studimet në liceun artistik Tiran. Mëtej, nga viti 1956 deri më 57-ën, punoi si skulptor në uzinën e porcelanit Tiran. Në vitin 1961 vazhdoi studimet për skulptur në Akademinë e Arteve të Shën Petërburgut, në Rusi. Në vitin 1962 mbroi diplomën në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë me veprën Çerçis Topulli e Mihail Grameno. Në vitet 1962-1976 punoi si profesor dhe dekan në Fakultetin e Arteve Figurative në Tiranë. Periodikisht u shkëput nga puna dhe u angazhua me porosi të rëndësishme shtetërore. Në këto vite ai kreu udhëtime studimore në Francë, Itali, Greqi, Egjipt e të tjerë. Është autor i monumenteve të Drashovicës, Alipasht e Pelenës, Xhevat Berishës, Adem Jasharit, Adrian Krasniqit, Lazgush Poradecit, Mitrush Kutelit, Prek Calit e shumë të tjerëve. A i ka realizuar gjithashtu një sër bustesh monumentale për Jani Vreton, Hasan Prishtinën, Liri Geron, Rifat Berishën, Nimete Progonatin e të tjerë. Është gjithashtu bashkautor në monumentet e Konstantin Kristoforidit, Pavarësisë së Shqipërisë, Nëna Shqipëri, Vlorë 1920 e të tjera. Është ekspozuar për herë të parë në vitin 1956. Mëtej, ka vazhduar pjesëmarrje në shumë aktivitete brenda dhe jashtë vendit. Është fitues i çmimit të nderit në Bienalen e Aleksandrisë. Gjithashtu është vlerësuar 3 herë me çmime të rëndësishme të Republikës së shkallës së parë dhe 1 herë të shkallës së tretë. Është nderuar me titullin qytetar nderi i qytetit të Gjirokastrës dhe me titullin skulptor i popullit në vitin 1978. Sot takohemi me të për ekspozitën Kujtime nga Kina 1967, çelur në Galerinë FAB. Kujtime të cilat edhe pse kanë kaluar shumë vite, janë shumë të freskëta për të. Si pjesë e delegacionit të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve në Kinë, Mumtaz Drami krijoi aso kohë një marrëdhënie të veçantë me Kinën, artin e saj, por edhe një pjesë të artistëve atje. Profesor, është e zakonshme për artistët që kudo ku ata janë, kanë me vete një skicë apo kanë me vete një blok për të skicuar dhe një laps për të hedhur ato kujtimet e një momenti të caktuar. E gjithë kjo ekspozitë, të gjitha këto punime, këto skica që keni paraqitur këtu, i përkasin një momenti të tillë, janë thjesht kujtime të çastit nga udhëtimi juaj në Kinë, apo janë në fakt punime që i keni mirëmenduar dhe i keni sjell duke marrë kohën tuaj për të bërë më të mirën e të gjitha këtyre imazheve? Është e vërtetë ajo që artistët, ata që e duan punën dhe që vjen ndonjë ndoshmëri, e mbajnë një blok skicash me vete. Ndërsa në rastin e dhënë, ne nuk vajtëm me blok, po vajtëm me dosje. Ishte një delegacion i lidhjes së artistëve, që kishin kryetar delegacioni
shkrimtarin veteran tashmë nuk është më Resul Bedon. Këtë e kishim kryetar delegacionit, delegacionit ishim me tre veta. Ishte Ismail Kadere, unë, edhe Resulit që e kishim kryetar. Vizita u bën në kuadrin e festës së tetorit. Ishte koha e revolucionit kulturor atje. Këto punime janë grumbulli për shtypjeve që kemi bërë ne në për kooperativa, në për vende historike, në fabrika, në takime me njerëzit të ndryshëm, me student, me kalamaj, me artist. Dhe me thënë, kishim program krejt tjetër, ansambli i këngëve Vivaldës që ishim në një kohë, ata kishim program tjetër, ndërsa ne kishim objekcionet të tjera. Biles, në basë kësaj vizite, unë u ktheva në Shqipëri, në basë mbarova dy portrete, Ismaili vajti në Vietnam. Ishte një vizit jashtëzakonisht e ngjeshur me aktivitet, do me thënë kërkon të ritëm puna, shumë skica janë 5-10 minuta. Ndërsa disa pejzaje që kam bërë unë atje, unë mund të mirja disa element të pasaja për të vizatuar gjithë qatia dhe gjithë dhe figura dhe njerëzve, i përpunova. Gjatë viteve duke i përpunuar këto, si të thuash, ato u bën akoma edhe më të dashura për mua. Edhe thash që të ndaj këtë dashuri, që kisha unë për Dunzuin në ratë të parë, për shokun që kisha në Leningrad, të cilin e takova në basë 6 vjetër, ishte një surprizë e këndshme shumë, që në basë 6 vjetër takoheshim, që unë 4 vjetë bëra në Akademin e Leningradit, kjo e mbarojti Akademin, e mori veshë, mere është veshë, ishim të pakët atë. E ishte një takim i jashtë zakonisht emocionus, a i si të tua shubë, se bep që në hotel ku punoja unë, të sirte balt, kavaletin, të sirte modelet, edhe aji është inisiatori që, masi i ka unë punimet i lashtin balt, i ka derdo në Alçi, edhe i nisim mrapshin në Shqipëri. Këtë portretin që shikonë këtu, unë e kam ekspozuar në një ekspozit jubilare që bëheshin atëherë me rastin e festës skinës, edhe e bleu galeria. Për fat të keqen, ajo është dëmtuar të ashtë dhe galeria nuk lejon që të dalin punë nga veprat. Unë mund të mirja të restauroja, duhesh shumë dokumente për atë punë. Ngelje e punë dhe detyrova të vajza me shalë. Ishte vajze bukur, e kishte zgjedhur ai skulptori. Edhe ai më ka bërdemua një vizatim, Biles. Në fakt, në këtë ekspozit shohim edhe portretet të ndryshme. Ku ti përkasin këto portrete? Janë personaje që kanë tërhequr ndoshta vëmendjen tuaj në kin për elemente apo për detaje të caktuara? Po jo, ata, do me thënë, diku kemi pasur do një rekomandim, për shumë një veteran që kishte një histori, që mbas 30 vjetësh kishte ngrëm oris, ishte një portret atje. Do me thënë, aji ishte me rekomandim që në thanë ata të komunës që vizatorin e këta. A i Biles më ka lënë dhe një autografa, dhe se ju bëjtë kefi që doli mirë vizatimi. Pasta të tjerët janë pare komandime, janë të bëra kur i vija syri një portreti i Ludesha dhe përgjekësi dhe repartit që ta linte 5 apo 10 minuta. Disa janë skicat hedhura në moment, kanë një emocion të drejt për së drejti, nuk pretendojnë për të quar në përfundim një detaj, një floka, një palë robër. Ndërsa disa janë bërë më mengesh, sepse modeli ka qëndruar në qikë më gjatë, kemi bërë seansat të vogla, pushimi, shu që janë të ndryshme. Nësa e ka momente pune, takuam në punëtorë, në për fabrika, dhe kanë tjere kina, atëherë kur vajtëm neve, kësa kishte filluar, që të bënd të hapat të mëdhin. Tani, të kinë është krejt e tërgjë, unë kam vizatuar disa momente pejzaje, që në kronika që kam parë të ashti, janë transformuar të rësisht. Po, e veçanta është që në gjithë të ndërtimet që janë bërë të ashti, Biles atëherë më thoshen që në këtë vënd do ngritë, po a i vëndi ishte, si thuash, pa në një vlerë arkitektonike edhe kështu. Ishi në një gërmallë, se kina është vëndi madhë, ka pasur vaferi, ka pasu dhe godina të rëndonëta. Po tempujt e kinës janë në këmbë, janë të restauruar, janë të rujtru me gjelozi pagodat.
Shanghai që ishim neve, edhe në Shanghai dhe në Hangzhou. Hangzhou është një qytet shumë i bukur që kinezët thoshin në qoftë se në qiell është paraisa, në Kinë është Hangzhou. Qytet shumë i bukur me parqe, me iliqen. Edhe ajo dashuri që kanë njerëzit për atë dheun e tyre është për të admiruar se do një lloj xhelozie kjo. Ta duash vendin tënd, ta zbukurosh, mos e shkatrosh, mos i prishësh uzinat, fabrikat, mos i prishësh teatrot. Është Kina një shembull i mirë për këtë që sapo thatë ju? Kina është shembull shumë i mirë për këtë gjë. Kur vjen, kur shkon në Kinë, gjen domethënë tepuj mira vjeçare që janë rritur. Janë zbuluar në kohët e fundit atje, një dykin e sa figura në baltë të muluara me dhe. Një zbulim shumë i shkjuar. Pastaj Kina ka dhe një xhelozi për të rritur veprat e artistëve të shkjuar. Kur kemi qenë në zonës, në liceun artistik, më kujtohet fare mirë. Indieri Odise Paskali, që e kisha pedagog në historinë e artit, në afliste me admirim edhe në tregonte që pasta unë i pashtë në original, për fatë. Në tregonte pikturat e në Gokua e kanë stilin e tyre të Ciba Ishis, që i piktor kolosal, botror, i vizatoni në Gokua, në Mëndafsh. Aji ishte mjeshtë në pejzaje, në punimin e lulljeve dhjera. Edhe një Su Beihun, ishte një karakteri tjetër, po edhe në Gokua, jepte shumë bukur kuajt. Ishte profesionalizuar për atë, ato i kishte marrë dorë dhe i bënda shumë bukur. Në një përshkrim të detajuar që ju keni bërë në një paragraf të shkurtër për të përmbledhur, le të themi, jo vetëm me vepra, por edhe me fjalë, atë çfarë keni përjetuar gjatë këtij udhëtimi në Kinë, keni theksuar në fakt që ishte për ju në atë kohë një ëndër ta vizitonit Kinën. Dhe kjo edhe për faktin që profesorët apo mësuesit tuaj që në shkollën fillore ju ngacmoni kuriozitetin tuaj me mesazhe apo me përshtypje që ata ju sillnin pikërisht për Kinën. Si ka qenë marrëdhënia juaj me ta dhe sa ka ndikuar ajo për të gjithë mënyrën se si e pati ju pastaj Kinën kur e pat dhe nga afër? Tashti në mosh fillestare, kur bënim ato geografin, historin, në shkollën drita në Gjirokastër, kam pasur një di mësus shumë të mirë, Sokrat Kutra dhe Kasiane Kutra, bure grua ishin ata, për herë të parë, për thërë që në vendin veshtë atë, po në mësime, në ato bisedat për Kinën, lindi motivi për të folur diçka për murin e madh kinez. Në fakt, në shtëpinë tonë në Gjirokastër, në lagjen Palorton nga jamun, kemi pasur një servic. Ja kishin sjellur babait dhe nënës kur u martuan, prej porcelani kinez. Unë, fëmija, dhe e shikoja sa e bukur, po kush e ka bërë këtë bërë? Në Kinë, thoshte babai, Ramet Past. Po Kina është largë, është Kina është largë. Ajo dashuri që kisha, admirim, të fëmijë isha gjithë si të bukurën e dalon njeri, aq më tepër pasa Gjirokastrit nuk janë indiferent ndaj të bukurës. Pra ndaj bërë e qytet aq i bukurën e interesant. Koha e soli pasaj e që në liceon artistik do fliste Odise Paskale për këto gjëra, edhe thuash, çdo njeri pasaj kryon një ëndër, ha sikur ta shikoj këtë vend, sa bukur, sikur ta takoj këtë piktor. Ku do me thënë tashmë ishim në lice artistik, dinim se që ishte një veper bukur arti, aqë më te për orientime e Odise Paskalit. Edhe u formua një dëshirë, që që mund të ketë tashë një dëshirë, asi kur të vete në Paris, të kartistë të rinjë, se Parisi është dhjet, asi kur të vete në Firenze, mund të thotë do një nga vita. Tani janë mundësit, për para ishte shumë e vështirë. Edhe ne që vajtëm në Kinë, ishte delegacion që tu është kjeveritar. Pse zgjodhët që ekspozita të vi pikërisht në këtë ko, edhe pse kujtimet tuaja dhe gjithë qka që ju keni përjetuar në Kinë është kaq e freskët në memorien tuaj, në fakt kanë kaluar shumë vite dhe vjen kjo ekspozit pas kaq shumë kohësh? Po, se bepu bë kjo vajza me që u vlerësua.
O pasaj e unë reflektova duke punuar, po unë tu grumbulluar një sasi. Edhe do të bënim këtë ekspozit në 2019, do rrisë mundja, edhe ambasada tha që ta shtym. Ndërkohë, ndihma e ambasadës ka qenë shumë e vyer dhe pa ndihmën e ambasadës nuk realizoj do. Gjithë ka punimet që kam u këto, kornizat i kam financuar vetë, katalogun e ka financuar shok të ambasadës. Edhe po të thoshe edhe për një tjetër, ata do të ishën të gatshëm për këtë gjë, sepse e ndjenin që këtu nuk kanë të bëjnë me një punë shkeleshko. Do me thënë, e vlerësua në një farë mënyre që. Ndërko, para se ti ekspozoja, u konsultova dhe me kolegët e mi, me shokët, edhe kush më tha, po mirë, pse i mbanë këtu në studio, qa do bësh me to? Kështu që i hyrë edhe i përpunova disa pejzaje, por të edhe nuk i kam prekur. Në një motiv për shumë që kam parë nga kalendarët e tjerë, për shumë dhe i montim vjë atje, nuk është e unë i pashtë të gjitha artistet atje, po bëra një montim fotografi se më ngeli imazhi operës kineze aty artistëve që kemi parë një koncert me të sa fëmi 5-6 vjeqë, virtuoz ishën të linje pa më. Kina është i popull i madhë, me ka një traditë shkëllqyërë, janë njërës të shkëllqyëshëm, shumë punëtorë, shumë punëtorë. Në mbrëmjen e qeljes së ekspozitës kishte në fakt shumë personalitete, edhe nga Kina, po edhe nga vendi ynë, ishin kolegët tua, ishin një pjesë e mirë e studentëve, atyre artistëve të rinj që jo vetëm e shohin këtë ekspozitë për të përfituar atë kënaqësinë e një vizitori, po edhe mësojnë ndoshta nga ajo. Si u ndjet ju, cilat ishin emocionet që morët nga prania e të gjithë këtyre personave dhe këtyre vizitorëve që ndoshta do të kenë një kujtim shumë të mirë me qeljen e kësaj ekspozite? Pak kam patur se shokët kinez ishin në angazhuar dhe me koncerte, me aktivitetet të tjera. Në ndërmjetë se në këto takimin me ta ishin shumë të bukur. Ata diku njeri nga këta bilesi, nga këta shokët kinez, njohu një punëtor që kam bërë, një vizatim që kam bërë, e njëfte, rastësisht ndodhi një gjë e tillë. Cilat kanë qenë përshtypjet e tyre? Çfarë ju kanë gelur në mendje nga komentet që ndoshta ata ju kanë dhënë për ekspozitën? Që më kam mbetur në mendje e kam thënë mua atje, por ajo që më befason dashi është ç'është bërë sot në Kinë. Është krejt tjetër gjë. Unë kam parë një atë kronika që jepni juve atje nëpër televizor. E kam një vizatim të Shanghajit që kur e pash se ç'kishin pranë atij vizatimi, pranë ati hoteli që kisha bërë, qëfar ishte ngritur një bukuri prej kristali, një palat shumë i bukur, i kohës tonë, modern, disa qindra metro i lartë, gjë e bukur, një kontraston dhe shumë bukur, lidhe i shumë bukur, a e vjetra me të rene, ruajt e traditës, vendosje diçka e të re pranë kësaj tradite, duhet bërë me shumë kujdes, me shumë kujdes. Se bënë, nuk mund të jojë një preferencë e një personaliteti që të thot aji që vëje këtë godinë. Ka specialistë një këtu, e një grupë arkitektë shqiptarë, do me thënë, që ju dhimë se Tirana, që kam punuar urbanistikë në Tiranës, befasohen për një gjithë të tilë. Nëse ju sot do të keni mundësin që të tregoni më shumë për të gjithë eksperiencen dhe për të nga të smuar ndoshta kuriozitetin e atyre artisteve të rinje, studentëve që ju ndoshta takoni për ditë, qëfar do i thonit ju atyre për Kinën, për ti nga të smuar pikërisht kuriozitetin e tyre, ashtu si ndodhë të me ju dikur, kur ju fliste profesori juaj, Odise Paskali, për shembull për Kinën, dhe ju të regonte gjëra që ju bënit të mendonit sa shumë e dëshironit ju një vizit deri në Kinë. Ndoshta për ata që e shohin dhe e ndërrojnë Kinën me syrin e turistit, por jo me të artistit, cili do të ishte mesazhi juaj? Është mesazhi të rinia i merë pjesërish ka ndonjë ekspozit, dikush e përqenë, dikush nuk e përqenë, dikush nga artistët të rinjë ka preferenca për tjetër gjë, për shumë, ajo mund të njësët nga i portretu jo me ato tipare që ka mund të bëjë interpretime, po me figurat konkrete, aji do të kërkoj vetën e vetë aji në portet. Pastaj e shumë probleme që dalin në formimin e personalitetit të artistëve të ri, vërtet influensojnë mësimet që jep pedagogu, po
influencon edhe historia e artit me shumë që ka. Nga kjo pipami, kjo është një kontribut i vogël në dobi të ndonjë studenti që mund të gjejë diçka të mirë. Mund të ketë një student që mund ta quaj të vjetëruar gjuhën time artistike. Çdo gjë bën vaki, aspiron tjetër, por do një gjuhë tjetër më ekspresive, më të fuqishme. Janë të ndryshme individualitetet. E kjo është profili im. Unë e dua figurën e njeriu, kur bëj një figurë konkrete, nuk më bëjnë duar që t'i shtërmbëj hundën e t'a bëj me ekspresiva apo të bëj akrobacirat të tila. Edhe në kinë, në raporti me natyrën, unë jam munduar që t'jem sa më pranë karakterit të figurës, t'i pareve të tia, pa u trëmbur që po bje në naturalizm. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Ju faleminderit shumë për të gjithë këtë bisedë dhe për të gjitha ato detaje që ndoshta kemi nevojë të dëgjojmë her pas here për të parë dhe për të bërë dhe ne ato krahasimet tona se çfarë na e tërheq më shumë vëmendjen apo ku e gjejmë më shumë veten, ashtu si e that dhe ju. Faleminderit. Edhe ju faleminderit për mundimin që morët. E ka shkruar shumë bukur Mumtaz Drami në katalogun e tij kujtimet nga Kina, jo vetëm nga pikpamja emocionale që e ka shkruar para thonjen e këtij katalogu, por edhe mënyra si janë paraqitur punët në një ekspozitë veçantë, të cilat i bëjnë jehon një udhëtimi të tij në Kinë në vitin 1967. Ishte një delegacion i madh së bashku me Ismet Gadaren, Resul Bedon dhe ansamblin shtetëror të këngëve dhe valla. Një ngjarje për kohën, një ngjarje e madhe historike, ku çdo artist, sigurisht, sipas mënyrës së tij, shprehte dhe ato emocione që i ngacmonin në momentet kur ishte në këto vizita. Kështu ka ndodhur dhe me profesor Mumtaz Drami, këtë artist të pop. Pse morëm sot në analizë dhe pse unë këm gula që emisionin e parë ta kisha me këtë artist, ka një arsye esenciale. Është një artist që është 86 vjeç. Ka një energji të jashtëzakonshme. Ka një dashuri të madhe për punë. Ka një frymëzim i cili nuk shtet. Nuk është puna ke një ekspozitë ultimesh, përshtypjesh. Këto janë bërë ndonë në periudat e para vite 90. Dhe vjen mirë që pikërisht, që ekspozit vjen i situatë tjetër, me i periudat tjetër. Në kuadër të një 70 vjetori të shtetit madh kinez, në cili po përparon, çdo ditë, po zhvillohet, dikur ka pasur një misi të jashtëzakonshme të madhe, me vëndin tonë, me këtë vënd të vogël. Dhe pikrish këj vënd i vogël, ka artistë të cilët e kanë mbantuar këtë misi, jo vetëm në arte, por edhe në letërsi, edhe në kinematografi, mjafton të themi që filmat shqiptarë në Kinë ishin filmat që shqieshin më shumë. Mjafton të themi që ekspozitat për shonin tona, në Kinë ose kur vinin ekspozitet kineze, pa dyshim ishin ngjarje të mëdha artistike për kohën.
Këto janë vende të cilat provojnë, kanë kulturë, kanë një histori djallë, kanë një histori të thellë, kanë një histori e cila shkon me shekuj. Dhe kanë sigurisht një kulturë originale, një kulturë e cila është për të marrë në konsideratë. Edhe pikërisht në këtë kulturë të kësaj, të Republikës Popullore të Kinës, mbetet kujtese e Mumtaz Dhamit, e fëmijërisë së tij, pikërisht një nga prodhimet, një nga krenaritë e Kinës, keramika. Keramika dhe grafika. Dy artet më të bukura, më të vjetra, të cilat Kina i ka si momentet të veta, si kulturën e vetë, originale, si unike në botë. Dhe pikërisht, këtu i gjenë që në fëminin e ti atë dashuri për Kinën, më të zëralë, për popullin kinez, i cili në i periudhë ishte një popull shumë mikë, shumë i afruar. Dhe kjo ndodhë pikërisht në këtë situatë, që këtë delegacion, me shkrimtarin e madh, Ismail Kadare, shkojnë pikërisht në momentin kur atje ndodhi revolucioni i madh kulturor. Sigurisht ajo ka problemet e veta, ai ka historitë e tija, që i tregon në mjedise dhe na tregoi edhe mua në bisedën me të, kimikja e kam si profesor që e kam patur, tregon ngjarje shumë interesante, se si e perceptonin, se si relatonin me njëri tjetrin, por ajo që mbetet është pikërisht baza e kulturës që e afron Mumtaz Dhamin me këtë vend dhe këtë dëshirë të madhe të ushqyer si gjithë ne për Kinën, nga mësuesit tan, nga pedagogët tan, nga ata të cilët pak artistë kanë studiuar në Kinë, por edhe ata të pak që kanë studiuar sigurisht morën nga kultura kineze, ashtu si dhe Mumtaz Dhami sjell pamje interesante të vendeve ku Kina krenohet, ku janë vende të shenjta për ta, ku janë vende të kulturës, të trashëgimisë, të mentalitetit, të përfaqësimit të botës të Kinës. Jo vetëm vende të cilat janë të tilla, por edhe njerëz, punëtorë, balltarë. Pra, një botë e madhe e cila i jep mundësi Mumtaz Dhamit nëpërmjet lapsit të tij, nëpërmjet penës të tij, të vizatoj, të piktoroj dhe të bëj dhe skulpturë. Dhe kjo nuk është e rast. Dhe bën skulpturën sepse gjen një shokun e tij. Dhe ky i gjen mundësi, i jep kabaletin dhe në hotel ku ishte Mumtaz Dhami, ai fillon të bëj portrete. Dhe këtu janë disa portrete të cilat ai i ka bërë në hotel me modele. Pra kaq e fortë është ajo marrëdhënia. Ai kishte një shok të shkollës, të cilën e ka patur në Institutin Ripin. Dhe atje kur ka shkuar mbas 7 vjetësh, e ka takuar këtë shok dhe e ka shëqëruar dhe e ka ndihmuar që të krijojë disa skulptura të cilat ai i la në Balt Mumtazi, ai ja ka derdhur në Allçi dhe pastaj janë sjellë në Shqipëri. Pra, këto janë disa ngjarje, disa momente, disa aspekte të kësaj ekspozite, cila padyshim përbën një ngjarje në këto momente. Pse them bën ngjarje? Sepse e vjen nga një artist i cili sjell mbresa të shumë vite për përpara. Dhe ne sot, dhe brezi i studentëve ta, duhet të mësojnë me atë dashuri, atë frymëzim që punojnë, që kanë punuar dhe punojnë artistët tanë, që kanë punuar me vite e vite në situatët vështira artistët tanë. Sepse arti është punë, është vullnet, është frymëzim, është emocion.
është luft, është me të luftosh me mentalitetin tënd, me mjedisin dhe të kryosh. Sepse Zoti na ka dhënë të gjithë ne kryuzve mundësi që të kemi apsin për të perceptuar, për të shparë, për të ndjerë, ndryshe nga të tjerë. Dhe Montaz Dharami është një artist që sigurisht një skulptor i popullit, ku veprat e tij sot janë në disa vende të Shqipërisë. Mund t'ju them, bashkëautor me Krista Qeram, Shabën e Dërin, monumentin më madhështor që kemi ne, monumentin e pavarësisë në Vlorë. Ka monumentin e Trashovicës, një monument që vërtet i bën jehon dy epokave të mua. Në Shqipëri, së bashku me autorët që përmenda pak më parë, dhe shumë vepra tjera, rrugovës, që janë vepra vërtet monumentale, që janë vepra që i kanë bërë jehon, që kanë pasiruar historinë më të lavdishme të Shqipërisë. Kjo është vetëm çështje e përmendjes së disa veprave kryesore që ka bërë Montaz Dharami. Montaz Dharami është një artist i cili posedon fuqi të mëdha krijuese. Në këtë moshë, ai megjithëse ka shumë probleme familjare. Gruaja e tij, grafisja e njohur, Lumturia Dharami, dergjet të smon. Dhe ai duhet të ndajë kohë ti duke ishe bërë gruas të ti. Por, gjendë dhe kohë të meret me krimtari dhe shë, ku e gjenë më të dhëramë? E gjenë në studio, e gjenë duke diskutuar, e gjenë duke marë pjesë të koncertën. Dhe kjo është arsyra që unë të gula këmë sot. Se është njëri aktiv, a i shkone për koncertën, a i shkone për shfaqe, a i ndjekë gjdo mas dite, ndjek të gjithë krimtarinë që do në Shqipëri. Është kudo gjendur për të ndihmuar artistët të rinj. Dhe këtë e bën me dashuri. E po arti do dashuri. Pikrisht këtë dashuri e përcjell në të zëram, edhe në këtë moshë. Megjithëse fiziku ka filluar të ketë pasojat e vet. Por ne dhe unë personalisht, që e njohë për i vitësh, kam parë shumë ekspozitë ati. Kam shkurë edhe për ekspozitët e ti, kam shkurë edhe për veprën e ti. Sepse është një vepër e cila, në fund fare, është një vepër që i ka shërbyrë këti vëndin. I ka shërbyrë në mënyrën më të mirë, me artin e ti. Në periodat më të vështira të artit, ku platformat, metodikat e realizmit socialist, sigurisht, kishin kanonet e vetë. Dhe këta e përjetuan, por, disa nga veprat që krijuan, janë vepra madhështore të niveleve të larta. Dhe unë poja përmend prap, veprën e pavarësisë, veprë e cila është e tillë që është përfaqësuese. Jo e një ngjarje të madhe që ishte pavarësia, ngritja e flamurit. Por shkon paralel me luftëtarin kombëtar të Odise Paskalit, flamurtarin e Paskalit në Vlorë. Dhe shumë vepra tjera të artistëve tjerë. Katër heroinat e Mirditës të bërë nga katër artistë të talentuar shqiptarë, të cilët nuk patën fatin se Maria e pas vite 90, i hoqi nga pedestali 4 gradë heroike, por t'i rëzuar si monument, dhe me odiokriteti, pangopsia e atyre njerëzve dhe ignoranca me odiokriteti, triumfoi dhe ky monument, për fatin tonë keq, shko në shtetin e Maqedonisë dhe bëhet
për të derdhur, për të prishur, ushit si skrap. E kuptoni ku kemi arrit, nëse ne nuk duam veprat, veprat janë lindin në epokë të caktuar. Bëhen të epokës, janë personajet e epokës, janë historie e epokës, dhe nuk guxon kush, dhe nuk duhet guxoj kush t'i prek, sepse veprat të tila janë dhe mbeten emocioni i momentit, pasyre e momentit dhe pasyre e epokës ku kanë lindur. Dhe artisti vetë, dhe Muntasi, është artisti e epokës ti. Por ne e veçuam sot për të nisur sezonin e ri të Art d'Art, pikërisht për të folur për këtë artist, për të folur për nivelin e tij, për të folur për atë punë të jashtëzakonshme që bën, sepse është artisti që ka shpirt dhe arti do shpirt, do frymëzim, do emocion, do raport energjik me realitetin, me mjedisin. Ne kemi parë shumë artist në Shqipëri që hiqen si artist të mëdhej, por realisht artist klubesh, artist të cilët bëjnë një performancë dhe motej rrinë jetojnë atë me kohë gjatë. Muntaz Drami e përsëris prapë, nuk mbetet në këtë kujtime të kinës. Këte i jep një emocion të veçantë. I rikë ndez disa kujtime të bukra, të jetës të ti, të një momenti të caktuar, të disa ditëve që jetojë, dhe ka bërë një ekspozitë të tërë, dhe ka dhe vepra tjera. Ka bërë dhe ekspozitë të tjera, ka shkuar në për festivale, ka hapur dhe ekspozita me festivale në për minjera. Sigurisht që sot, epoka, e sot nuk kërkon art të realizmit, nuk kërkon portretin e njerëzve që modelohen, qoftë kinesë, qoftë edhe të uajë, qoftë edhe shqiptarë, qoftë festivalistë. Mase këto nuk hynë në punë sot në artët moderne, në artët konceptuale, por këto vepra të krijuara në atë kohë kanë shpirt brenda, kanë emocion brenda, kanë aftësi, kanë talent, kanë punë, dhe kjo arrihet me pasion të madh. Ku kam pasion sot, si pasioni Muntaz Dramit, që ja thash, i përmënda disa faktorë familjarë, faktorë edhe të fiziku ti. Dhe çfarë mbetet? Mbetet që ai të ketë një zjarr në moshën 86 vjeç, emocion, frymëzim për të krijuar. Nuk është çështja ke këto vepra që shohim. Ka shumë e shumë vepra tjera në studio. Ka shumë e shumë portreta të derdhur, figura, boceta. Ka veprat që kanë ngritur në Ali Pasha Tepelenës, në Tepelenë. Pas kësh Puradeci. Me shumë vepra tjera, vazhdon të krijoj. Të krijoj dhe të bëj vepra të cilat i japin mundësi të jetë në koherencë me kërkesat, me formën, duke aplikuar dhe një formë moderne në skulpturën e tij. Pra, e them dhe këtë, që vepra e Muntaz Dramit sigurisht afron një art, një mundësi, një sugjerim, i cili mbetet në atë vokacion të përgjithshëm të artit shqiptar si një vlerë e pak diskutueshme. Kanë ardhur dje në hapën e shumë ekspozita. Pse e ndjekin gjithë mediat këtë ekspozitë? Sepse kuptojnë që këtu është puna e vërtetë, këtu është pasioni i vërtetë, këtu është frymëzimi i vërtetë, këtu është e vërteta. Kështu buron, kështu është. Nuk është puna se po Muntasi me këto të bëj një model. Jo, përbën një akt
tregus i cili i jep mundësi të gjithë të shohin që një artist pavarësisht nga mosha, një artist pavarësisht nga hallet, nga problemet, ai mund të bëj një gjë e cila e udhëheq, e drejton dhe krijon vepra të cilat mbeten në fund fare. Po zgjidhësh por adresën mbetet aty po jeti mall. Dhe vepra të tjera. Ja, li pa shpelenën të benen. Vepra që thon. Jeri Ger, një portret i jashtëzakonshëm. Për më më dhenë, rrugovës. Pra janë veprat të cilat prekin, ashtu si janë edhe veprat me bashkautor. Të cilat, pa dyshim, përbëjnë një akt artistik me vlerë në botën e artit shqiptar. Pra nisur nga kjo ekspozit, do doja ta përfundoja pikërisht me këtë mësim që na vjen. Tash, nuk tenton Montalsi të bëj model. Përkundrazi, modelin e ka. Por, na tregon, kur është pasioni, kur është dëshira, kur është vullneti, kur është ajo dëshira e madhe, predispozita jote individuale për të bërë vepra, i bën. Kudo që shkon. Gazetarja jone e pyeti që ku shkon në një vend që lapsi letra, pikrish kjo është, ku do që shkon. Montaz Dorami e ka një letrë, një laps dhe vizaton. Dhe kjo është mësimi i madh. Dhe ta mbyllim këtu, me Montaz Dorami, me këtë artist i cili krijoi, punoi dhe na ka dhënë një ekspozit, e cila është sigurisht një ekspozit me kujtime nga një vend i madh, nga një vend që vërtet çdo ditë, çdo epokë, zhvillohet dhe sot është aty ku është.